për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Plas SHERRI në Big Brother, Armaldo paralajmëron Luizin Ke për ta parë se çfarë do të bëjë. Një debat i fort ka ndodhur ditën e sotme mes Luizit dhe maestros brenda në shtëpi. Ky i fundit ka qenë mjaft i përfshirë në debatet që Kristi ka pasur me Luizin, ndërsa dhe ai vetë diskutoi me Kristin lidhur me nominimin. Teksa ishin duke qëndruar me banorët në obor, Armaldo i tha Luizit se nëse ai nuk del nga shtëpia të shtunën, atëherë ka për ta parë se çfarë do të bëjë. I pyetur nga këngëtare se çfarë pritet të ndodhë, maestro tha se Luizi ka për të fitur gjumë gjithë kohën, duke nënkuptuar që do i trembet lojës së tij. Maestro i tha Luizit se e kishte paralajmëruar edhe më parë që të mos merrej me të, pasi sipas tij në këtë mënyrë ai nuk e fiton dot Big Brotherin. Kjo situatë mes dy banorëve ka vijuar përgjatë ditës së sotme, ku në çdo moment nuk kanë dalur kunjat me njëri tjetrin. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.